Në një dalje të posaçme për mediat, kryedemokrati Basha ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se po përdor propagandën për të hequr vëmendjen nga dosjet e vjedhjes së votave. Kjo propagandë është një kopje e parimeve dhe metodave të propagandës naziste për të justifikuar krimet shtetërore. Qëllimi i parë i propagandës është mohimi në mënyrë flagrante se ndibër dhe ndurrës ka ndodhur krime, duke paraqitur marrëdhënien dhe bashkëpunimin krim politik si marrëdhënie të pafajshme pa qëllime kriminale. Përmes pretendimit se vjedhja e zgjedhjeve nuk është gjë në lidhje me krimet e tjera të politikës. Sipas tij, ata që janë shfaqur në përgjime ose vazhdojnë të qëndrojnë në të njëjtat detyra ose janë rritur në detyrë. Të gjithë ata që kanë kryer krimet zgjedhore vazhdojnë të jenë në postet që kanë pasur ose më lart, dhe vazhdojnë të kenë në dorë proceset zgjedhore në Shqipëri. Kreu i Partisë Demokratike ftoi edhe socialistët të bashkohen aksionit të opozitës, duke theksuar se është një betejë jetike për të ardhmen evropiane të vendit.